Ti u ndjeve e qetë gjatë takimit momentin që Armando të bënte këto komente, shumë të pavënda. Në fakt, a duhet kishe qenë aq e qetë? Jo, unë e thashë edhe në fund, kjo pjesa e fundit njerë ishte shumë paragjykuese për një djalë që hiqet si mendje hapur. Po pse a dhe ti këtë kënaqësi o Gabriela? Çfarë kënaqësi dha shumë Armandos? Turpi që po bëni dha atje. Se unë i konsideroj turpe. Çfarë turpi më bëra unë aty? Çfarë turpi? Pse turp është të flasësh për seksin? O Gabriela, po ja pra kjo është këtu në Shqipëri që kemi edukatë seksuale. Edhe ndodhin pastaj ato çfarë ndodhi. E kupton çfarë më bëte që çfarë turpi ishte? Çfarë turpi bëra unë aty? Ashtu është gjithë kështu. Unë ta kam thënë gjithë kështu drejt. Ti akoma e lidh me atë shtyn do të jetë çfarë po e shtyn jetën ashtu. Është Gabriela, unë të kam folur drejt gjithmonë dhe ti e di shumë mirë që të keqja nuk kam dashur asnjëherë. Madje përkundrazi jam bër shumë të gjithë për ty dhe minimumi ti duhet ta vësh peshore. E ke vënë deri diku, po minimumi duhet ta vësh në peshore dhe duke parë atë që un jam, nëse do dhe ti të jesh me mua. Se kam bërë çdo luftë për ty. Çdo kush na ne nisi histori nga zero, është ajo që i thash në atij mos u përpiq të kërkosh çdo gjë kur si askush, po fillon ndërto. Po kush je ti? Kush je ti? Më thosh ti se askush. Gabriela, atë është era parë dhe fundi që më thua. Morë vesh. Gabriela, mund të. A morë vesh Aurel? Gabriela, vetë tu fol, është era parë dhe fundi tore. Kush je ti? Më thosh ti se askush. Ti si askush. Gabriela, mund të ketë. Rën nëpër rrugë të Spanjës kënetër, se s'ke bërë asgjë ti. Gabriela, askush je ti? Se ke përfunduar këtu, se s'ke shanse me shkumë asnjë vend. Gabriela, mund të ketë. Mund tregoti mua kush jam unë? Ciu ciu ciu. Ta tregoj unë kush jam unë. Ciu ciu, Gabriela mund të ketë pasjetë. Ti si askush të, ti si askush, vetëm lafe bosh kërë, vetëm lafe bosh. Pis djallë. Bo burërë. Pis djallë. Bo burë. Pis djallë. Bo burë. Pis djallë. Maj fjallën. Ti e pisë, ti e pisë. Nuk e kam e ty, pis shpreje. Pis për basa ty s'kam pa në Shqipërire. Kush je ti? Kush je ti? Kush je ti ta komandosh njerëz këtu? Kush je ti? Të udhësh fjalë kështu, siç ke udhë gjithkohë. Kush je ti? Pa respekt. Shive si i fol neta, si i kthesh neta, pa respekt i kthesh veç neta. Kush je ti? Askush je ti. Ti je askush. Ti që do deklarohesh kështu dhe sta ma bytha me e ka për dorë medal. Iko. O ti që e burr, ka për dorë dil. O pra dil. Kush je ti? Komandin e shtullës i kanë ndej. Gabriela, dëgjoj një sekond. U bone ti, më thosh mua kush jam unë. Ule tonin me morë. Ule ti tonin, edhe mati fjalët që flet. Mati shumë mirë ova. Falo djalë të vit turp. Ty të vit turp. Ati kalojmë direkt tek neta. Pare, jo, do kalojmë tek neta tani se nuk respekti. Jo, nuk gjejmë asgjë. E kishit më mirë ju mendoj se. Po s'ke pra askush ti, jo për vetëm mi, pra askush. Ta bëj ato komentin se kisha ashtu. Jo, a vetë lutem zaritet shumë. Se ta nuk më lën. Do të dëgjoj fare. Asnjëri s'do më dëgjoj. Po fokusohem, po të lën këta. Asnjëri s'do më dëgjoj ty. Unë mendoj që në këto tre këndësh, unë personalisht në aspektin edhe pozicionit, po edhe rrafshi njerëzor, jam me Aurelin. Pse? Sepse Aureli thot para një javë në një takim me Gabrielën tha këtë gjë. Unë mendoj që është vajza që duhet uli fundin sepse ka grabitçar vërdall. Kjo ishte një farë prove asaj që Aureli tha javën e shkuar. Pra, ti Gabriela mos fol më shumë se ç'duhet, e vendos ti sa fletë, po marr shembull. Mos fol më shumë se ç'duhet, se është ai grabitçari atje që përfiton shembull. Përfiton për të marrë më shumë informacion dhe të bën ty të deklarosh publikisht që ti ke patur një one night stand. Jo vetëm atë. Kjo është ajo, një sekond. Kjo është ajo që unë mendoj. Ama un distancohem dhe nuk jam fare dakord me Aurelin kur vjen dhe thot se un jam fanatik dhe jam i tradicional, sepse nëse un do isha fanatike dhe tradicionale, një vajzë e tillë me një vajzë si e thot, pra ka këtë lirim për ta thënë që nuk ka asnjë tabuje për ta thënë. Unë personalisht nuk do kisha dalë më, po kjo jam unë, është mendimi im. Po e di unë ndaj s'kam ndikim me unë. Po duro, se ke për të dalë ke fjalët e mia dhe do më kërkosh diës, do më thosh post, ma pas ke pas me të kesh. Tash ç'a ndodh? Unë mendoj këtë që ti duhet më kthesh një përgjigje, do dalësh më me Gabrielën apo nuk do dalësh më me Gabrielën. Dhe për ta mbyllur, Gabriela, unë mendoj që ti je një vajzë e lirë, e re, nuk ke për të dhënë llogari askujt, mund të bësh çfarë të doj kokra i qefit. Por mua këshilla si gocë, por nuk jam askush, nuk jam opinioniste e këtij emisioni. Kujdesuni goca për veten tuaj, ruhuni për veten tuaj sepse kjo shoqëri është, ky mentalitet është, mos i jepni fare shkas, mos i jepni fare material. Po pikërisht ne do ta bëja edhe un komentin Omegi ndaj Gabrielës. Ky është mendimi im, edhe të rriqem nuk merrem më me këtë. Ti thua, ti thua mos të flasë fare për këtë temë më. Atëherë tani kam një fjalë ndrove prap. Kam një pyetje për trekëndshën. Gabriela,
trumbullari i gjithë këtij debati sot në studio me këtë takim. Jam përfikse se molla sherrit e kuqe sot. E prisje që Aureli do të reagonte kështu? Pak pa. Po? Okej, atëherë më duhet të të pyes, a do dilje sërish me Armando në një takim? Do dilja me Aurelin. A mund ta pyesësh dhe atë, meqense ai nuk më përgjigjet mua dhe realisht do ta ndjek. Armando, si fillim ti do doje dilje sërish me Gabrielin? Po. Aurel, ti do dilje sërish me Gabrielin? Nuk ja pas një lloj komenti për momentin. Se duhet nuk në karakterin tim nuk marr kur vendime nga gjaktësia, nga gjaktësia, por deri tani peshorja është nga Neda, sepse jam përpjekur Omegi me mishë, me shpirt, kam bërë çdo gjë, më kupton, dhe nuk i meritojnë atë gjëra. Të paktën unë nuk i meritojnë atë gjëra. Sepse unë po përshtatesha shumë me Gabrielën, duke dalë nga vetja ime. Minimumi dhe Gabriela duhet të përshtatej me ca gjëra me mua, më kupton? Në jetë të gjithë jemi këtu me gabime dhe me eksperienca. Nëse do marrim nga kilometra, të siguroj që dikush mund t'i ketë shumë të mëdha se ty dhe dikush mund të vogla se ty. Po gabove shumë aty. Gabove se se zgjodhe njeri unë e gabuar për të folur, për të shprehur, sepse ja ku përfundoj situata jonë. Prishe marrëdhënie me mua që kam dhënë çdo gjë për ty, mërzite mua, më shqetësove mua, për ça, për të bërë një palo bisedë, një bisedë të turpshme, një bisedë që nuk e meriton ti sa unë të njoh ty, nuk e meriton dhe ti nuk ke kërkuar të bësh mua xheloz Gabriela, po ke zgjedhur të më njofti kaq shumë ti. E gabuar për të më bërë mua xheloz. Ajo thot atë që ka bëu. Unë këtë gjë do ta shikoj. Atë që ka bëu thot, ti tash e pranon asaj pranon. Do të shikojë natit, lutem. Ti do t'ja mbyll shikoj. Dhe ti ke zgjedhur mënyrën më të gabuar për të bërë mua xheloz, dhe unë tani duhet të mendojem dhe ta shikoj vërtet këtë pjesë. Okej. E kuptuam Felben. Ne da një pyetje shumë të shkurtër para se ta mbyllim këtë takim. E pyetur nëse do të dilte me Armandon ose Aurelin, Gabriela nuk zgjodhi të jap një përgjigje përfundimtare për Armandon, por tha thjesht do dal me Aurelin. Me Aurelin, po. Pse ishte kjo? Ishte një frikë mbase nga reagimet e Aurelit tani në studio? Po. Kjo po, dhe unë mendoj që është ajo që thot Castro, që Gabriela është shumë lojtare dhe po është një lojtare milimetrike, pra e mat me milimetra natyrën edhe reagimin e Aurelit, deri ku shkon, çfarë pranon, çfarë jo. Dhe ai pret bëj ai një hap që të bëj ajo një gjysmë hapi. Kështu që unë këtë përgjigja ime është pop. Mendon që është krisur raporti Gabriela dhe Aurel? Shiko, gjë e lehtë nuk është, por unë mendoj që nëse vërtet ka një gjë mes tyre, që unë mendoj që ka një gjë mes tyre, do e kaloj edhe këtë situatë. Unë të paktën e shpresoj, por ama e dua gjërat e vërteta dhe të sakta, jo kështu me sofizma kur i thonë që smeret vesh realisht se si po shkon. Unë shpresoj të paktën që kjo gjë mund të kalohet nëse ka realisht pëlqim vërtet. Po si mund të kalohet nëse me atë gjën që ka thënë Gabriela, unë kam kaluar një natë seksi me dikë. Se vendosim ne me ajo vendosim. Poshtë, ajo thyen ne të gjithë parimet bazike që ky njeri ka bërë. E vendos ai. Tashi i tak më vjen keq që ta kujtoj, por është ajo e tha. Nuk e vendos vetëm ne, por ajo. Dhe ky është një dy luftim i frikshëm që ti duhet, unë nuk do të isha në rolin tënd që këtë që mund të ketë zgjedhur dhe një lloj mënyre të më bëj mua xheloz dhe ja thash zon ka zgjedhur mënyrën. Po ajo nuk është e vërtetë ajo që ka thënë. Se nuk besoj se një ju Gabrielën sa e njeh unë, u siguroj këtë pjesë. Dhe ti mendon që ajo që ka thënë nuk është e vërtetë. U pa shumë hapur që asaj ja jo ja piu lëngu dhe ju shpif. Asaj ju shpif ai mashkull, sepse një mashkull kur të vinë në një takim e kam bërë të bisedë me shumë shoqe, me shumë njerëz, me shumë vajza dhe të bëhet i ngjitur seksualisht dhe të përdor ato kilometra njëra. Është mashkull i pështirë që çon vajza në karrige dhe ikni aty mashkulli pervers të ndyr me mendime të pista në kokën e tij. Un kam arritur një përfundim timin që mundet të hyj punë ose fare, po edhe ky justifikimi që Aureli i bën Gabrielës mua më duket pak si një shenjë afeksioni. Por ajo që ka rëndësi është që dashuria është pranuese. Ndrojmë totalisht fytyra, ne në studio dhe ju nga shtëpia. Kemi zhvillim e ngjarjes të her pas hershme këtu në program. Javën e kaluar kemi patur një diskutim të zjartë mes Enisës dhe Albës.
ka nisur ajo që në fillim dukej si një shoqëri dhe pastaj është krisur rrugës nga djemt, kryesisht më pas bisedat tjera që kanë përshkallëzuar në studio. Javën e kaluar më konkretisht e nisa nuk shfaqi empati gjatë rrëfimit shumë prekës të Albës, ndërkohë që Alba erdhi surprizë në fund të programit me një dhuratë për vajzën e Enisës, dhe kjo e fundit ngeli pa fjalë dhe shumë e emocionuar. Çfarë ka ndodhur mes të dyja vajzave, do ta ndjekim tani një insert dhe pastaj do të kenë mundësinë që ndjekim në një përballje në studio. Unë nuk e di sepse unë si Enis nuk mendoj që i ka këto veti Alba. Pse? Edhe dua ti të më Albës dhe diçka tjetër, siç mendove ti që mund të kem përdor fëmin për show, do mendoj që gjithë ta viktimizim që bëra ti tani po e përdor për show. Në rregull. Alba, seriozisht, zemra për mua nuk e fare rancishme që unë të kem xhelozi për ty. Jo, thjesht mendoj që ti ç'ti e bëre, thjesht unë mendoj që ti kujtove për momentin. Kaq, për mua nuk ke diçka që më kujton. Për mua je Alba me dy fytyra. Denisa, ti, kjo gjithë gjëja që ti the këtu dhe çdo informacion që ti nxorre këtu, të bien poshtë sepse ti do ta kishe bërë që në fillim të shkoje, të kërkoje përballje dhe të demaskoje në thonjë za këtë njeriu të cilës ti nuk e beson. E di që ndodh çfarë ndodh këtë studio, po vajza jote është vetëm një angjëll i pafajshëm edhe pse mos e një dhuratë për vajzën tënde. Unë po dridhem. Për zotin. Ndodh çfarë ndodh, ajo është angjëll i pafajshëm. Nuk e pse mua më kanë ardhur. Hajt. Enisa. Enis. Un po dridhem. Është shumë vogël, po. Seriozisht. Kaq sa e kisha luajtur një. Town to. Si Alba, mirë Nisa, ti si je? Vajzën si e kam? Mirë, faleminderit. Bëj çefin. E pëlqeu dhuratën për ty? Po, e pëlqeu dhe u gëzuam pak në bëj çefin. Atëherë siç pam dhe klipin, un kam thënë për ty që nuk je i sinqert, ke njëri me dy fytyra. Nuk të besoj fare dhe akoma i qëndroj mendimin tim edhe sot e kësaj dite. Për pjesën e dhuratës unë të falenderoj, e bëre për vajzën time. Tam. Do shta nga që kuptove që ke gabuar në atë termin që ti ke përdorur kundrejt me e dhe asaj. Jo, shumë gabim kjo që e thua, por nejse vazhdo. Gjithse si t'lutëm më lërë të flasë, dhe pa, unë pastaj mund të flasësh. Do flasim. Po, dhe kur unë të kam akuzuar ty në këto mënyra, jam sulmuar, ofenduar, imazhi im ka shkuar në nivelin zë, do me thënë, dhe ti përsëri dole e drejta. Atëherë unë kam thënë dhe një shprehje. Përsëri dole e drejta, po, në rregu. Atëherë unë kam thënë dhe një shprehje, që i drejti zhytet, por nuk mbytet kur. Ashtu si që zhyta unë paraprakisht me deklaratën që bëra për dyshime për ty dhe pasaj i drejti doli në dritë, pa tjetër. Okej, okay, në regull, se do e shohim edhe këto, mos e vrimëndja. Pa tjetër. Dhe që momentin që më ke prerë në besë, po të kam prerë në besë, ti që shkove u takova me djalin që unë kishe interes, pa tjetër. Dhe ti e dije shumë mirë që unë do dilja me Gertin, jo, nuk e dija. Mos nga bërë si zemër e lënduar, të lutëm shumë. Jo, nuk e dija. Të lutëm Alba, po fletë pa argumente, pa fakte, kështu që të lutëm shumë, mos u trego që duke sa më mirë para publikut. Vazhdo. Duke më parë në dritë të syrit, dhe akoma dritë ajo të syrit që ishtë rëbër realitetin tim, që ta regullosh situatën tëmë. Dhe akoma arin të gënjesh, si mund të gënjesh duke më parë drejtën në sy. Si mund? Mos u viktimizoje Nisa, se ti e di shumë mirë që kjo nuk është gënjeshtër. Po mi e fakte në rast se kjo është gënjeshtër. Ke fakte, ke argumente. Pa më rak, të lutem, më lër të mbaroj, mos u hidh sipër fjalëve mia. Në momentin që unë mbaroj, ti mund të mbrohesh. Normalisht siç do unë të mbroj veten time deri në fund. Po, patjetër. Në atë herë kam thënë që i drejti zhytet dhe nuk mbytet kurrë dhe jam lutur çdo nat Zotit që të arrit të nxjerr fytyrën tënde të vërtetë. Sepse e pas ke jetuar jetën të lidhur pas meje. Pas kam njerëz që shqetësohen për mua, që mendojnë për mua ose mendojnë shumë veten time për veten. Shumë të drejtë i besoj shumë shpejt njerëzve. Pas kam pse të ngarkohem veten për të menduar për veten tim. Dhe fali më i madh është që të kam besuar ty në fillim atë fytyrën e ëngjëjve dhe një mendje për
djalli, e ke ti bestraf kullaun aty në bar, që askush nuk e beson, por që do shikohet dhe kjo gjë për pak, mos e vrit më ndjen fare, sepse unë do flas me fakte, me bazave mbi të gjitha. Hajti shohim faktet. Nuk po më dridhet fare syri rreth saj. Asmo nuk dridhet çepiku për asgjë. Është shumë bukur dhe papritur të dashur Djema, të dashur i dashur studio. Të mërkurën, kur ka dalë puntata në orën 12 të natës, unë ka marrë një telefonat nga Alba. Po, cila telefonat? Më dëgjoni, ju lutem. Po, mendova që kishte parë puntatën dhe mund të ishte kthjelluar dhe mendova që më ka marrë për të më kërkuar falje dhe për të thënë që shikoj Nisa ke drejt, ndoshta unë kam lozur gabim aty. Çdo gjë që e kam bërë mund të ketë qenë strategji lojë, por jo, as pak, kjo, unë thjesht kam të ndryshimin tim dhe nuk të kam akuzuar në asnjë moment rast se ke bërë apo se ke bërë. Dyshimi edhe pohimi është ndryshe. Të lutem më lër të flas, mos dil mbi fjalët mia, se nuk të ndërpreva dhe as mos më ndërpre. Nëse do më ndërpresësh, vazhdo bëj monolog vetëm tonë. Ma akuzon vazhdimisht me gjëra që nuk janë reale. Dhe Alba më thot në momentin që më mori, ishte edhe 12 natës, unë isha në krevat me vajzën, thash çfarë po ndodh? Kupton, sepse nëse një person të merr në 12, dihet që ose ka një hall, ose se di. Alba më thot që shikoj Nisa, unë jam me kushërit e mi dhe shok të kushërive. Thash okay, shumë bukur. Dhe njëri nga këto të ka parë ty, ishte fiksa e puntata që unë i kështë në Albës që ti e dyftyrshë nuk je sinqert dhe që përsëri që ndroj fjallet mija. Më thot të pëlqen ty dhe ka një, po, ka një pëlqim rreth teje, ndërkohë Alba, ç'po thuaj tash, je mirë apo s'je mirë? Jo, jam shumë mirë, pse mos? I sekond, lutem. Jo, i sekond, i sekond. Ku është e keqe këtu? Të lutem, më lini të flas. Mos më ndërprisni, ju lutem. Kam qenë nga dita e mërkur deri ditën e premte, kam qenë mjaft e shqetësuar rreth saj telefonata, sepse unë të kam njohur ty dhe e di shumë mirë deri ku shkon ajo djallëzia jote. S'ka lidhje më. Ka lidhje që të shkem me të e dashur Alba. Jan dyshimet të tua ajo realitetin. Gjëja e parë që kam bërë, unë kam kontaktuar me produksionin rreth saj dhe i kam shfaqur shqetësim që shiko. Edhe të vërtetoj diçka produksioni që Alba e ka strategji dhe loj? Af loj kjo i thash, apo Alba mua don që të më zhysin në rrsi në saj. Zemër, nëse ti je në errësirë për veten tënde, ti nuk ke. Unë nuk të zhys ty në errësirën time dhe në rast se ti e do të më mjaftueshëm, ti do ishe fajtore vetvetes në rast se do zhytesh në errësirë. Askush nuk ka faj për tjetrin. Pik muhabeti. Unë të besova, ti tregove se kush është Alba e vërtet. Fajin më të madhe kam unë, për çfarë se një djalë shprehu pëlqim për ty edhe më tha Alba për cilja të lutem mama. Edhe ti ndërkohë kishe qenë nga data 3 nëntor. Po çfarë lidhje ka atë? Mu merrti fjala nga djali në fjalë. Po që s'më ke marrë në telefon. Po kisha arsye pse do të marr në telefon. Gjeta ditë që unë kisha bërë debat me ty dhe ti po tallje, më fani për shprehjen jo, deri nga tallesha. Jo, nuk tallesha, ti shoha dyshimin. Lutem Elisa. Nëse ju nuk më besoni rreth saj telefonate, unë kam pra, me pak fjalë ti ka ardhur këtu e programuar, jo, unë nuk e mohoj telefonatën. Të lutem mos më quaj muar mashtruese. Ti je programuar. Ke ardhur programuar vetëm ti thua fjalët dhe ti ke ngecur, ti nuk di çfarë të thuash në momente. Unë jam mjaft e bindur. Po sepse ti nuk don të më dëgjosh mua. Po të dëgjoj. Të dëgjoj telefonatën në orën 12 natës dhe tallesh ti me mua që po të bëj ishte tallje, ti vazhdimisht po akuzon realitetin tim, mënyrën se si unë ti them gjërat sepse të pëlqen të viktimizohesh. Ti më the që me ty nuk ku i ke fëmijë, duhet të jesh fort, jo të viktimizohesh. Unë po viktimizohem. Dhe unë telefonatën në asnjë moment. Është vërtet shumë e bukur. A nuk pëlqen ty kur djem të pëlqen apo të pëlqen vajzat atë? Ndoshta mund të jem dhe bitch, çfarë ka kjo? Ku e ke problemin ti? Nuk kam problem. Ku e ke problemin? Po pse ke problem rase në një djalë të pëlqen? Sa ke? Pse po dridhet? Po ku e ke problemin? Ku e ke problemin? Ku e ke problemin? Un problem fare. Un po të them, ja fytyra Alba, ka çështë Alba e vërtet. Alba është që s'ka ta di bëj gomar di pjesa marrit, po me mua, ti me mua, jo, nuk e bë dot. Gazetare. Edhe as nuk kam ndërmend. Mua ti nuk e bodot. As nuk kam ndërmend. Sepse ke gjetur njeriu në gabuar, sa më ka rrahur jeta me njerëz si puna jote, me limon dhe vaj ulliri. Akoma me supozime, akoma me atë se si të konvenon ty e të shtrëmbërosh realitetin tim sepse vetëm Luana është sulmuar. Vetëm ti mbi shpatullat e mia këtë ta harrosh jo ti, por asnjë këtu nuk e ka shancin. Un ka gjithë. Edhe as nuk dua ta bëja gjë dhe as nuk kam interes un të sulmoj ty. Mendimi dhe mi parë duhet të vihet që shtrembëron realitetin tim, të lutem Enisa. Tur do të vihet që shtrembëron realitetin. Nëse un kam bërë diçka për tur, punçohem dhe ul kokën. Ajo se çfarë kam bërë? Ta kesh ti.
Turpin ta keq. Nisa, disi e duke fol për momentin, mund të dëgjosh vetëm pak? Po, vazhdo, më fal, me që s'po të dëgjoja. Diçka e nuk i jep vlerë, a është e mirë apo është diçka e keqe. Vet fakti se çfarë është gjëja, por fakti se si përdoret gjëja, edhe një thik në vetvete, nuk është e mirë apo e keqe. Por thikën në rast se e përdor për të prerë bukën është diçka e mirë. Thikën në rast se e përdor për të prerë dorën me vetë di është diçka e keqe se je duke vetëra veten. A mund ta di? Unë ishte një djalë, patjetër ja do t'ja përgjigje. Po, dakord. Të t'ja përgjigje do është pikërisht përgjigja që ta dhash atë natë dhe ti e di shumë mirë. Nuk e besoj fare. Dhe ka ardhur për të bërë prapë show. Në rast se bëson është problemi jot. Ti ishe një që un dal me Getin dhe ti s'kishe pik pëlqimi për Getin. Tani po e ndryshon muhabetin. Jo, ne duke luajtur me tema të ndryshme, përdor argumentet e njërës tem për të argumentet e temës tjetër. A mund të flasim tani? Mos e bëj ti të zgjuarën, ti me mua të zgjuarën nuk e bëj. Po bëjmë të zgjuarën. Të zgjuarën po bëjmë ndaj tjetër si puna jote. A ka mundsi të flasim tani? Të harrosh. A ka mundsi të flasim tani? Me mua të zgjuarën jo. A ka mundsi të flasim tani? Puna jote. Në rregull, bravo, të lumt. A ka mundsi të flasim tani? Me mua të flasësh tamam siç është për të folur. A ka mundsi të flasim tani? Po, vazhdo. Telefonata e djalit. Po. Unë nuk e mohoj në asnjë moment. Edhe shumë e vërtet që ai djal kishte pëlqim për ty. Ti nuk shfaqe interes, a ka mundësi që të flas? Ka për gjendje civile për të martuar njerëz. A ka mundësi që të flas, lutem? Jo, jo, a ka mundësi që të flas? A ka mundësi që të flas? Edhe bëra një pyetje. A ka mundësi Enisa që të flas? Ai është keq. Po ja për momentin u bëra shkes. Ka ndonjë gjë të keqe? Ata janë gjërat më normale që ekzistojnë jetë. A ka mundësi që të flas? Po këto këtu çfarë do mendojmë për ty? A ka mundësi që të flas? Vazhdo Alba. Ashtu. Dhe ti e din që jeta jon është edhe përputhen, po është edhe jashtë. Ai djal shprehu pëlqim për ty, unë të bëra telefonat, thash kshu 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 është puna. Si thet vim ti, çfarë përgjigjem dhe Enisa? Më fal, nuk ti Enisa çfarë përgjigje? Nuk je interesuar. Unë mbyll tema, ta kam përmend më? Jo, as nuk kam bër asnjë lloj presioni. Kohës me shoqërinë tënde aty dhe nuk e kuptoj si ka çfarë të thash. Edhe çfarë të thash? Nuk e kuptoj si ka akoma fytyrë të më shenë në sy. Kur ti në këto momente duhet të urtje kohë këtë shumë. Dhe si turp që ti po gënjen për momenti, po përdor vetëm një pjesë të vogël për të shtrembëruar realitetin. Lutem, a mundem ta tregoj me fakte moment, sepse nuk vetëm pak. Të dëgjoj dot këto vetëm pak. Ta albë seriozisht. Sepse ka ardhur të më akuzoj. Jo, kjo është e papranueshme, akuzohet një njerëz. Hapshtazi publikisht edhe nuk mjepet e drejta që unë ta them realitetin. Çfarë ke zemër? Pse po drejtohesh? Enisa, tani, çfarë realiteti? Realiteti kush është? Unë çesha pse Enisa merret vetëm me pjesë që të nxjerrë vetëm mua, fjalat të më demaskoj mua, të më nxjerr keq. Çesha dhe çfarë të thash? Sepse është djali përpara që ishte duke i parë fotot e tua dhe ishte duke bërë mimika shumë pëlqimi dhe erdhi një siçeshje që ai ishte shumë i pëlqyer. Ai po të pëlqente shumë. Edhe realisht vërtet pëlqente shumë, por rase ti nuk ke interes që ta njohësh, okay. Atëherë është puna jote, nuk është puna ime. Tani është jeta e kësaj, okay. Nuk është puna ime. U thjesht e përcolla fjalën që mua masollën. Edhe ku është e keqja këtu? Alba, ku është mashtrusja këtu? Me mua dhe jo. Është realiteti. Atë telefonatën, xhire telefonatën. Ti bësh ndonjë realitet. E ke telefonatën. Pa, një sekondë, një sekondë. E ke telefonatën. Mua në errësirën tënde nuk mund të do të ta harrosh. Në errësirën ku ti je. Alba, një sekondë, e. Një sekondë, një sekondë. Një sekondë ti kishe dalë për orgji? Që ftove edhe këtë në telefonat në orën 12 natës. Po për çfarë? Duhet ju vije pak tur për shpresën që përdorni video të lutem. Po për çfarë morën? Ç'është kjo telefonat 12 natës ti për të bërë? Për ta ftuar atë për argji. Po ç'a? Edhe sikur ai ta kishte këtë përçim, ti s'duhet të dilje fare në telefonat, ja bën këtë lloj. A ka mundësi ti të lutem? Se shumë e shëmtuar, ju nuk e kuptoni, po u bën lolo ore për ideut. Ledjo të lutem, duhet të vije pak tur. Për çfarë do të vije tur, moj? Ledjo të lutem. Në rast se Elisa pas ka pasë. Pse se sollu dhuratën ti? Pse se sollu dhuratën ti? Ai ka në fytyrë kësaj. Pse se sollu dhuratën kësaj ti ai dhe në fytyrë më vaj. Ja kjo është Alba. Kjo është Alba, shoqja jote. E përputhen. Jo, shoqja shas. Ja këto janë shoqjet tuaja. Te na keni çan. Okej. Jo, lutem kujdes me fjalorin. Shumë të mërshme. Nxirë telefonatën. Mirë po telefonatën. Nga ana e të gjoja. Në rast se mashtron me telefonatën dhe ke prerë pjesë të telefonatës, do të bëj telefonata në vendin e Denisa që ta nxjerr komplet telefonatën. Do ti mua fytyra jote me këto brirë të sipër ta harrosh. Unë nuk kontrolloj asnjë gjë. Ti më jep gjë që na kontrollon mbi kokë është vetëm Zoti. Jeti për mua ishte realiteti është realitet. Nxjerr telefonatën. Fara vetëm mashtron. Ka fotografi në produksion rreth sa telefonate, fillim të shapri. Nxjerr telefonatën.
telefonata, mos e shtrembon realitetin. Kam pasur dhe frikën, po çe po më gojën të mënda. Zire telefonatën, mos e shtrembon realitetin. Zire telefonatën të sfidoj. Enisa, atëherë të lutem Alba, mos bëjmë kakofoni në studio, çuna keni gjithë kohës që flisni. Të sfidoj. Enisa, thua që ke një provë, një telefonatë, ke telefonatën që ke bërë më herë. Çfarë merr Enisa, të lutem, zire telefonatën, të sfidoj. Çfarë do ta di? Ta harrosh zire telefonatën. Ta harrosh. Okej, jo, këtë duhet ta përtetuosh. Kjo është këtë të bëj. Për sa kohë Alba kërkon dhe vetë telefonatën që të dal? Egi. Dhe Enisa e ka, më fal vetëm pak. Telefonata me gjithë telefonatën. Atë ju lutem. Ska gjohë, se di. Një sekund të shi. Se duan fillim një shëtë të përgojsh. Kam përshtype që këtë registrim do tjetë edhe në YouTube. Dita e fundi që unë kam folur me Albion, ka që data 3 tetor, ku unë ndihmoja që gjenë të fustanër, se më ndoja që shë shoqe mirë, dhe më kam marrë në telefon të mërkurën Wednesday. Atër një sekund lutem, sepse ma ka dërguar. Mund të shkosh të ulesh të këvënde? Qa e ke ti eksaksisht? Faleminderit, thuaj për Enisa nuk është e hapur për njohje. Okej, në rregull, vetëm. Faleminderit, zemër. E kalofsh mirë. Edhe ti, pacë natën të çaj. Gjasim, natën. Ja kam përcjell fjalët, ja kam përcjell pëlqimin, nuk ka dashur, nuk kam ushtruar presion dhe kam thënë po qesh sepse po bën mimika që ishte shumë i apasionuar pas Enisës. Ke cënuar të drejtën tim të privatësisë dhe e dyta shtrembëron realitetin tim në vend të përdorësh fjalën që unë dyshoj që Alba e ka bërë për këtë gjë, po ti thua direkt te blog që Alba po e ka bërë për këtë gjë që fjala unë bëjloj me ty. Do shihemi në gjysh. Po ishte arsyeja pse po ulë që Enisa ka nxirrë te telefonatën në studio? Po. Kjo ishte arsyeja pse ka ulë që Enisa ka avokatë të lutem Enisa. Mos flasim të gjithë njerëz. E përmendi që ka telefonat. Dhe tani kur njeriu thotë që un kam telefonat. Lutem. Dhe un e di që fjala ti e ke bërë për loj, atër të lutem shumë na e trego telefonatën, ta vërtetosha e kam bërë për loj apo jo. E tani dëgjojnë gjithë publiku, dëgjojnë e gjithë njerëzit këtu, e do të thojnë, oj, Enisa ka drejtë. Bërë unë vërtetoje me argument. Ti ke frikën që doli e drejta. Ti ke frikën që doli e drejta. Ju lutem, qare drejta ka dalë tu. Thjesht për cilë dhe fjale. Vashdo zemër si i kam ato tre avokatë dhe mi. Aq të fushqishëm. Po bravo të shohë në asa avokatët. Janë ma shtrues dhe prem ty pa tjetër që po. Dhe unë do shkoj deri në fund. Dhe je duke të në hapta si që avokatët e tu i kema shtrues. A ishte momenti atë të bora. Apo është, atëherë unë i duhet të prodhoj telefonatën. Sa marr masa për Albën sepse Alba ha bërë telefonatën. Duke qenë se jemi të dyja në përputhje, po bësh këtë telefonatën. Deri muat jemi jashtë programit. Jo, po. Ti ajo që a pranon, as pranon. Problemi është ty, jo të unë. Okej, dakord. Jo të unë, unë përcjell fjalën. Produksionit lutem. Ti e ke të drejtën tënde, sepse përputhen nuk është burr këtu, patjetër që ndrosh kaç muaj dhe patjetër ti. Do të thënë nuk kam drejtë vetëm ka vjen programi. Ti në rast se jo, jo, shifoj. Jo nuk është, më falni të gjithë, e kuptoj që jeni të gjithë shumë të revoltuar, por do flasim të gjithë me radhë, po si fillim do të gjejmë vajzat. Alba. Shifë. Njeriu ecë në rrugë jashtë përputhen. Atëre keni një dashje mund çollojë që ti shë kontratë, jeni të dyja bashkë në këtë program dhe nuk është korrekte. E di. Dhe as gjithashtu as nuk lejohet që ju të keni njohje apo takime jashtë kësaj studioje. Mund të ama përcjellja fjalën e Enisës, edhe unë thjesht ja përcjella është jeta e Enisës. Vendimet e Enisës në rast se ajo do të vazhdoj apo jo. Unë thjesht e përsolla një fjalë që po mbonte çuni aman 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 tregoja. Po, po, kjo është realiteti i Enisës. Është vendimi i jot. A do ra me djalin? Jo. A unë jota me ndonjë djalë jashtë punës? Jo. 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 Ishte ajo ishte te sugjia u ta telefonat. Ishte po ishte te sugjia. Ajo sot do të bënte ndërtu jo kosë. Nuk e shih. Po pse unë zguxoj të kem kushuri edhe shok? Ti the jam me kushuri, sot te kushuri me jam tu dashnor. Edhe nuk
tash jam duke dal. Po ti e duke hedh bal emrin tim. Gënjen. Ti je zemër e zezë, unë nuk jam zemër zezë. Lutem shumë, nuk kam ndërmend ta vazhdoj këtë debat. Nëse ti, po normal të thua vetëm të hedhësh bal mbi mua. Po ti them argumentet hap tazi. Unë nuk po të hedh bal mbi ty. Vetëm do të hedhësh bal mbi mua. Prej momentit që unë ta hodha fjalën për Gertin, ti që në atë moment ti më ke parë me të keqë. Dhe ti ke bërë edhe loja tjera pa paskele, po nuk kam marrë kush që ti përmend gjërat pa paskele, vetëm kam marrë që ti përmend gjërat para syve. Lojën si të duash, por erë një situata që ti vazhdojnë edhe i bën këta lojra, lutem me Nisa, lutem shumë, nuk kam të rëmend mirë me këtë gjë. Unë dhe vazhdojnë me jetën time, ti vazhdojnë me dyshanë të tuja. Vazhdojnë, qa ke të tuash, vazhdojnë. Jo me gjisë të konë, vazhdojnë, qa të suash. E Nisa, vetëm ma shtronë realitetin tim. Po zemë, kjo është me gjërat si të konvenojnë ty, Alba, vetëm të dhe shqipajt me të, por nuk mbytet. Pat njërës tishë unë nuk mbyta. Ska gjë, koha i të regon gjitha. Koha i të regon gjitha. Edhe mos u shqetso për mu, se ka tjerë që shqetsojnë për mu, e të regove vetën që asë nuk vlen që ti shqetsojnë për mu. Po normalisht ka tjerë, po pa tjetër. Edhe unë të presë, më zorë për presë atë dalje në gjyqë me ty. Duhet të vitur. Më zorë po e presë. Orjane, Alba, turp të të vi, sinqerisht turp të të vi, sepse po bo loj super dy fish, pse du të thuar, sepse jash po bo shkuesin për me një vajzat, me kushërit të tuj, apo shok të tuj, edhe ne këtu përrim si ka qyla, hajtë se po presin vajzat të qëtlilën, po që po të tuar, po ti jetë unë një kotë tuar, jetë unë një kotë, po futi e frapit, edhe këtu jetë duke për loj tre fish me ne, po ti sheke njëri pa ftyrë e këte vjef viktimizoheshën, parë një publiku tërmi, po kush do të besoj ty tani mi? Je shumë gabim, Orjan. Je njëri me 20 ftyra mi. Je shumë gabim, Orjan. Je njëri me 20 ftyra. Orjan, ajo eftoj për treshe, vla që të kishtë një eksperiencë ndryshe. Unë fjekë të viktimizohet me historitë të vetë, më qanë, për lytë të tene, e më fund ditë është komë mërë 12 darkës vajzën dhe i thotë të pëlqër një shoku im. Për që jeti këtu mi? Ashtë problemi e njësën të rastë të mahatë mu telefonatën 12 por gji. Orjan, si s'keni turp që përdor ka fjalë me kësaj pjese? Si s'keni turp që përdor një gjithë fjalë në skenë? Je duke na thau. A ka diçka të bukur që një djalë të çeni fjalë do si është edhe ka drejt Oridi, ka drejt në rast. Ka shumë drejt. Ne ka shumë drejt. Ne ka një skenar se një gënjeshtare më e madhe që ekziston te format. Je super gënjeshtare. Gënjeshtare si të tia përsolla një realitet, po më quaj okay, gënjeshtare me një realitet. Qetësohemi të gjithë, qetësohemi pak, se do keni rrasë. Është një fjallë shumë e rëndë, lutem shumë, Megi, po më akuzojnë me diçka që nuk është e vërtet. Jedin gjyqë dhe këto. Le ta aprovojnë, le ta argumentojnë, në rrasë se une pas ka ftuar e nisën për atë gjë që ata po e supozojnë. Është shumë e rëndë të thoni atë fjalë. Jo, asa nuk është realiteti ajo që ka marrë vazhdim të huaj, ta provoj me fjalën e tij po hodhe. Ja po hodhe. E ka natyrë të thonë. Nuk e ftova unë atë vajzë që të bëjmë diçka me atë vajzë. Ju lutem shumë pak respekt. Kto janë amëndësime banale me cilat merrem i fare. Kemi një situatë tjetër. Po ç'a qëllimi ishte ajo? Ata telefonon e nisan. Dhe i thotë që një kushëriri i saj ka një pëlqim për të, ndërkohë që të dyja vajzat janë në përputhje dhe kjo gjë nuk duhet të bëhet. Neda. Alba, ke bër një, unë nuk, ke bër një hap shumë fals, realisht, sepse ju, ti e di shumë mirë që nuk është lejuar që askush këtu, pra shko se është në përputhen, të kryoj marrëdhënie, komunikim, apo dalje, apo dates me njerëz të tjerë jashtë emisionit, po edhe brenda emisionit ju me njëri tjetrin, pa qënë me prezencën e kamerave. Juve nuk ju lejohet as të komunikoni me njëri tjetrin. Jo më të futesh, Alba, dhe të bësh kodoshe në shfjala shqiptare. Neda, kam bërë gabim po, po falsifitet jo. Dëgjotem shumë, gabim kam bërë e pranoj. Gabim që kam bërë e pranoj, të lutem shumë më dëgjo, Neda, se përdore fjale shumë gabim. Edhe vazhdimisht për i përdore fjale shumë gabim. Në rrasë të shironi unë pezullohen, që gjithë e pas keni prit këtë rrasë, nuk është problem, por falë që mua mos më quaj në asë një moment. Unë kam bërë gabim, po e pranoj, ishte një djallë që për e pëlqente ka shumë. Edhe me erë një vërte shumë keqë, kur e pëlqente, qërë ti boj, e pëlqente shumë. Po falë se nuk jam, sepse nuk kam gërë një nga në gjë. Se vë dyshim që e pëlqente shumë, tani. Që kam bërë gabim, po, edhe një gabim tjetër në përbalje. Nuk është fare shkeli privatsisë tënde, sepse ti e merë tjetër në telefon, thirrja, erdi nga telefoni jotë, të telefoni asaj,
E morë ti ato, e ka të drejtë. Unë e morë Anisën, jo gjithë botën. Telefonin e vet. Unë e morë Anisën, jo gjithë botën. Edhe telefonata është personale, jo publike. Unë nuk kam bërë konferencë publike me Anisën. Kam bërë bisedë personale me Anisën. Alban, nuk lutem shumë. Dëgjoj, nuk mund të merrni ju njerëzit e huaj në telefon. Edhe Anisa e kishte gabim në atë rast. Ishte telefonat personale. Dhe në rast se unë kam bërë gabim, Anisa të fliste vetëm me produksionin dhe mos e nxirrte këtu publikisht se çfarë kam folur. Vetëm të doli fjalë. Është drejtë. Vetëm të doli asnjë. Të lutem shumë, Neda po hedh balt, edhe Neda këtu po bën lojë të gjithë. Ne po hedhim balt. Të lutem shumë. Të gjitha ne po hedhim balt. Ne ndim privatësie kush ta ide e bëri ajo. Ndërsa ja të shpjegoj diçka, ajo po nxjerr telefonat të tij. Të të shpjegoj diçka. Enisa, siç më thuhet në kufje, e ka bër, e ka rrëfyer të informacionin që kishte. Ka incizuar telefonat në produksion, atë më lër ta shpjegoj. Ka marrë nga gjyqi që produksioni i telefonatit ka patur informacione rreth kësaj këtij materiali dhe nuk ka patur ndërmend që ta nxjerr materialin. Ashtu. Ka qenë këmbëngulja jote dhe më pëlqen të di disa herë, sepse përmendi Enisa. Ne nuk do ta nxjerrim. Akuzoi për diçka që s'është vërtet. Ishte produksioni në DNI, videoja nuk ka qenë fare në qëllim për të publikuar sot. E kërkove të ishte Enisa që përmendi dhe ne e morëm të gjithë informacionin e nevojshëm sepse të gjithë ju e keni të drejtën që për gjëra biseda private, fare të mbaroj, për biseda private që bëni me njëri tjetrin, që mund të cënojnë edhe përvojën tuaj në përputhen, ju duhet dhe ne kemi të gjithë të drejtën e botës për të diskutuar në studio si diskutuam në këtë rast. Alp, Enisa të përmendi telefonatën. Ti i the, po, telefonata ekziston dhe unë nuk po e mohoj. Deri këtu nuk kemi asnjë shpifje dhe asnjë shtrembërim realitete. Në asnjë moment nuk e kam thënë Nisës nxirre video dhe nuk do ta bëja këtë gjë. Por e përsëritë disa herë, nxirre materialin, nxirre materialin. Pra këtu kemi për të bërë, kemi të bëjmë me një marrëdhënie konsensuale me dy njerëz që bien dakord që të nxirren. Nuk është më në dorën tonë kjo gjë. Vetëm pak. Me kjo ishte kont, e ka bërë ka file, a hodhe ta shive të vrejmë bimu sa i djaja, a hodhe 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 të vrejmë bimu sa i djaja, nuk të cohem, ja këtu do mkesh, vetëm pak të flas pak, tu do mkesh, nuk ta liroj vëndi, u përmend shumë bukur, se do unë tani do e them logikën tjetër, u përmend shumë bukur, që ishte në konsensus nga fundi, çfarë bëri Enisa në fillim? Çfarë bëra? Sa e Nisa, unë kam telefonat që e vërteton që ti e gërështarë dhe mashtruse. Si më të toleroj unë dikush kush më thot mu jam mashtruse. Po mashtruse e. Pra, nuk ishte lejuar që e Nisa të pranoj publikisht që unë kam telefonat që e gërështuar. Gënjen. Ky është rezultati. Nuk mund të asnjë gjë se kanë telefonat regjistruar, Alba, të lutem. Të lutem. Atë mos devijon pak se ka pasur edhe nivele të tjera. Ne kemi diskutuar në këtë program që në këtë rast është Enisa, hodhi akuzat e jo Alba, me presion Nedës. Me presion se kanë telefonat në telefonat nga një konkurrente drejtuar një konkurrente e tjetër për t'u njohur me një djalë jashtë shikëllare. Mo jemi në përputhje, ne jemi përpunë dashurie për të përputhur në studio. Tani do përputhemi jashtë. Kjo unë e pranoj gabimin tim. Edhe unë e pranoj rezultatin. Ama jo të bëj lojra fjalësh me mua, një herë të thuhet unë kam fakte që ti e mashtruse, dhe pastaj apo i nxjerrin fakte si ka mashtruse. Unë jam njëri, nuk mund toleroj që dikush më thot mashtruse. Mashtruse. Duke thënë që unë kam telefonat për të gjizuar. E kupton që na vjen i publikut të diskutojmë. Të lutem shumë. Është diçka tjetër. Nuk mund të vazhdojmë të diskutojmë diçka tjetër. Të lutem, të vazhdojmë një çështje të kemi të bëjmë me një shkelje rregull. Kemi një shkelje rregullash. Të lutem, a mund të qëndrojmë pak këtu? Patjetër. Castro. Kjo telefonat e Albës ndaj Enisës, është një telefonat e pafajshme që vërtet ky djalë të ka qejf pa i menduar pasojat, apo mund të ishte edhe diçka që më vonë mund të përdorej kundër Enisës në këtë program? Është telefonat djallëzor Omegi sepse e ka ty bestrafkullan bark. Më doli goja duke e thënë këtë gjë. Castro. E ka tu ty bestrafkullan. Falo Castro, por nuk punde. Atë që natë e ka marrë momenti që me mendojë përpunën e Gjertit. Supo e mendojë vazhdimisht, ore, të nëzirë në rënojë atë e thelësis Gjertit mija, për jo. Dhe të rojëm që të nëzirë. Kur unë dhe një shoku im, është dhe një gocë me ne, dhe ne jemi në një makinë, dhe në orën 12 natës, jo, nuk ishim makinë. Kemi qënë të apusuar, dhe tendenca më e fort, kur kemi pas të shokje me vete, kemi dhe nga gjenjë gocë që ta kemi ne me vete.
Kjo goca sigurisht në pamjen e parë shumë e pafajshme që të kemi në shoqërinë dhe të gocave dhe të çunave për dalë në klub. Në kryesisht në qëllimet e mia dhe të shokëve të mi. Shumë vite përpara kur unë bëja këto telefonata kanë qenë që kjo goca e re që të vinte të përfundonte në hotel me mua ose me një shokun tjetër. Në 12 natës nuk bëhen telefonata kaq të pafajshme. Sa për të thënë që se si je, se si bëhet. Alba, tash ti e ke qëllon që e ke emrin Alba, po mund të ishe kushdo, tash ku e di unë, tash ndoshta është një hap i vërtet i një lëvizje jo e zgjuar e jotja kjo. Unë e pranoj gabimin tim. Por nuk është kundra rregullave. Gabim që ta marrësh në telefon. Ishte momenti që gabim, që shpreh kuriozitetin. Kë çon ti gabim në këtë mes? Pa, se çan. Unë e quaj gabim, po që i shpreha një lloj pëlqimi. Që nuk duhet ta bëj së shkundra rregullave të natës. Dhe unë mendoj ti përveç kësaj ja ka ishte rasti që ndodhi në atë orar, që i pa fotot e Enisës, video e Enisës, që ti ke për veten tënde. Se çfarë ndodh? Ti e konsideron atë vajzë, atë grua si një ish të divorcuar dhe prej më të kollaj që ti ta marrësh në 12 natë. Gabim është thjesht ka qenë. Ti vjen dhe fakti që ti vjen nga një tani shkolli, kjo të dhunë, kjo të vret ty akoma më shumë. Po, ka strohë. Është gabim. Dhe unë mendoj që është double gabim. Është gabim, dëgjoj Miki, sepse ju mendoj që është hap i gabuar, është gabim, e gabuar Alpës dhe kaq. Pse çan se do të thyesh të bësh, të kancohem nuk ka. Çfarë do të thyesh vërtet? Që të ndo, që je ti kjo, mund të ishe kushdo tjetër, fakte të mund të thash për jetën e mia tash. Është gabim, e kam bërë në mënyrë më të padjallëzuar. Aty erdhi moment, aty i pa fotot edhe videot e Enisës, apo i shifte vazhdimisht, edhe gjysmëore po ma bënte vetëm muhabetin e Enisës. Dhe pasi ma bëri muhabeti, tha shprit po i bëj një telefonat për ty. Dhe Enisa nuk pranoi. Në rast se unë do të bëja lojë dhe strategji, do e kisha vazhduar presionin për t'i bërë Enisës në mënyra tjera të bukra, jo presion të drejtë për drejtë, që këtë djallë pëlqen, këtë djallë do të takohet. Unë kur më nuk janë kam përmend Enisës me gojë këtë rast. Di se çfarë ka prisur, çfarë ka pritur kjo zonja aftë? Pse pikërisht të mërkurën kur unë ta akuzova që është e sinqertë dhe është fallco? Pse pikërisht në orën 12? Çfarë ka pritur Alba? Ka pritur që Enisa është vdekur për marshu dhe sot po zemër po ata si jo, nuk prisja gjithas nuk e ftuam që Enisa vi aty është shumë shpërbërimi i realitetit. Nuk më zhyt dot mua dhe ta harrosh. Është shumë realiteti gabuar. Është shumë shpërbërimi i realitetit. Mua nuk më zhyt dot. Është shumë shtrembrim. O Enisa, po pse është nërsira? Ajo për bukurinë, është ku është? Është shumë shumë e konsideroj Oneida dhe i qëndroj mendimet ti. Okay, dhe mendimet e mia që unë kam shprehur deri në çot, nuk kam shprehur kot najër. Unë pranoj që kam thyer një rregull për puthen. A më është komplet shtrembrim i realitetit tim arsyeja pse e kam bërë? Normale. Ajo, unë në rast se unë dyshoj me Enisën, dyshimet janë për veten tim, nuk kam pse unë ta akuzoj Enisën se ti e bëre për këtë gjë. Ju lutem shumë mos shtrembëroni realitetin e shtrëmërim. Se është shtrëmërim se ndodhesh ti në këtë situatë. Ju lutem, për çfarë është shtrëmërim? Në rast se unë flas të drejtën. Në rast se do ishte vërtet që unë Enisën ta hedh në lojë dhe fjala unë Enisën ta ftoj për gjëra që çuna sa unë do e vazhdoja këtë presion. Unë thash, në rregull Enisa, nuk ke çif natën e mirë. Edhe pse me këtë vajzë nuk ishe folur për një kohë relativisht të gjatë. Thjesht erdhi situata, çaj çuni, po e shifte vazhdimisht fotot edhe videot e Enisës. Me e pëlqeu atë shumë, bëra gabimin tim me Gertin. Që hyva rregull të përputhen, mirë po arsyeja pse e bëra nuk ishte as për mashtrim, nuk ishte as për ta nxjerr keq Enisën dhe nuk kam faj u pse ai e pëlqeu të dy Enisën. Mirë, sa të kem vetëm një panoramë shumë të vogël. Nuk mundem dot ta dëgjoj të bashkë me të dorën të hedhim bashkë me vetëm ti. Alba, më thuaj vetëm diçka. Nga momenti i debatit tuaj të parë, ky ka qenë komunikimi juaj vetëm pas asaj debati. Po, vetëm përshëndetje nga ana ime pas skenës si gjë tjetër. Po, kjo ka qenë komunikimi vetëm në telefonat, kam zgjuar fakti. Omega nuk ka marrë për gënjë. Edhe nuk ka pasur nuk kam zgjuar për gënjeshat e saj. Alba nuk më zgjuat nuk kanë gënjur në asnjë moment të pranova telefonatën. Jo ti pas një pranoi gabimin. Sepse ti më the Enisa nuk mbaj më shoqëri me ty. Enisa, çdo lidhje ime me ty ka mbaruar, ka marrë fund. Një mëngjes, një mbrëmje aty në top dhe kaq. Nuk ishe jo, unë kam thënë që ndryshon shoqëria. Jo, kam ndryshon.
ndryshu respektin ndaj tese një njeri dhe do të respektoj. Unë e kuptoj që je tensionuar, po askush këtu nuk po shtrembron të vjetrën, të vërtetën askujt. Të lutem kuptoje këtë gjë. Është një situatë jo normale, është e pazakont dhe ne përpiqemi që të kuptojmë të dyja palët. Sepse kemi një telefonat të regjistruar, kemi dhe një tjetër shkelje të një bisede jashtë studios që nuk është në rregullat e këtij programi. Tani të lutem, na mirë kuptoni dhe ne, por ne na duhet që të dimë të gjitha versionet. Okej, okay, tani të dëgjojmë pak perceptimin e Vedatit për këtë debat të dy vajzave, meqenëse Vedati është ka dalë me Albën dhe le të themi është pak më familjar se djemtë të tjerë. Unë qëllimin edhe Albës duhet t'ja jap si këshill që në Luanesh kur livrit, jenat mas më njerë këshirin ta kafshojnë. Kështu që mërës si shembol ti e ki bo një gabim ose asit, pa mërë parasysh e nisën sa e njef dhe as pak nuk më pëlqenë kur dikush i banë registrimet mas shpinës, edhe vjen këtu për me të morën avonsën dajteje, ja ki quni selam, unë nuk pe kuptoj pse pe keq kuptoj ndo, ja ki quni selam. Ndo shta në shkelje regullave, atëherë ki kërku falje. Shumë bukur, ja ki quni selam, si ki thonë hajde jam që tu, shumë mire kalzove dhe në telefonat ashtë, një Luanesh kur livrit, rrëqa ti, tjera herë ta mesh si shembul, mës fol, mës gjenj arsjetime, e ki bon gabimin, rrëqë tona, lejt folin këtona, kaq. O Vedat, hajde do t'japin qik dorën, sinqerisht. Se pavarësisht se gjithë studioja e kryzoi, ti i qëndron edhe mbrot dhe i qëndron deri në fund, bravo të qoftë. Bravo të qoftë. Ky është burri që ka nevojë një femër në krah. Kupton që i sulen gjithë asaj dhe ai ka dëgjuar atë, beson atë dhe i qëndron krah asaj. Tani me qetësimin atër, me qetësimin e gjakrave, dua të pyes pak Castro dhe pastaj të pyes Nedën, çfarë vendimi mendoni se duhet marr produksioni për këtë rast? Personalisht në këtë pikë që është, unë mendoj që të mbyllet, personalisht mendoj që mbyllet edhe një sy, sepse gjaju bë, dhe themi, ajo për e vuan e gjithë një gjëra. Shumë shtremri mërë po. Po e vuan sepse i doli fytyra e vërtetë o Castro, nuk po e vuan shumë shtrembim realitetit. Atë shkelle, atë le ta gjikoj njerëzit apo qunat që janë këtu. Unë do të kësha mbyllë edhe një sy, mendoj që edhe ajo telefonat i ka të reguar shumë, me thënë drejtëm, personalisht. Edhe pata, unë personalisht kam i lojsh gënjimit vogël, sepse sa po filloje që të shihja i një shumë bukur, me shpresën që ajo të vazhdoj. Ka shumë shtrembim arsyetimin. Ka frikë që nga Vedatit do ketë ka një ndikim kjo gjëja, nuk është është paqe pandikushme. Okej, okay, atëherë dua dhe një mendim nga Neda, se çfarë vendimi mendon se është arsyeshme që të marrë produksioni për këtë rast të pazakontë? Atëherë unë mendoj që Alba ka shkelur rregullin kryesor që nuk mund të përpiqesh të mblesërosh dikë në kohën që është në përputhje. Edhe ajo telefonata, po pra edhe këto nuk duhet ta bësh. E di, e pranoj gabimin. Për shembull, është një soj si të shkruajnë tani gocat në Instagram se jeni çuna të famshëm dhe ju t'ia vazhdoni muhabetin edhe i takoni këto gocat jashtë. Jo, keni një kontratë me këtë emision, duhet rini drejt. Për mua kjo, duro. Për mua kjo është për sigurisht nuk është për përjashtim, është për pezullim, sepse rregulli është rregull dhe duhet mbajtur një standard me të gjithë. Unë mendoj që duhet të aplikuar dhe një lloj pezullimi për enisën për regjistrimin, por për përdorimin e regjistrimit më sakt, por e nisa shpëton vetëm nga konsenti që i dha Alba publikisht që nxirre videon se nuk është asnjë lloj problemi. Mizën për mua, ndërkësul për vetë se ideja për shkak të nxirr një regjistrim pra sepse nuk është regjistrimi Alba në vetvete akti. Jo, po flas diçka tjetër jo, për mizën ndërkësul. Alba, nuk po jam tipi që Alba, të lutem duro. Nuk është regjistrimi në vetvete gabim, sa është përdorimi i regjistrimit. Pra kur ti e përdor regjistrimin siç e përdori Saidia në pabesi në thonjza ta Aureli që Aureli nuk ishte në DNA.